Agencia Komve të Bashkuara për Zhvillim tërhoqi vëmendjen se në Shqipëri rreth 1/3 e bashkive nuk ofrojnë shërbime sociale për shtresat në nevojë. Kjo u bë ditur gjatë një takimi që PNUD dhe partnerët e Shqipëri organizuar në Shkodër me strukturat e pushtetit vendor nga zona veriore e vendit dhe organizatat e shoqërisë civile si pjesë e programit të Komve të Bashkuara, askush të mos mbetet pas. Dhënat e një studimi të fundit i cili ka treguar që rreth 20 bashki a fërësisht një treta e bashkive në Shqipëri, nuk ofrojnë shërbime sociale. Të më thënë, e gjithë ndima që shkom për grupet e varë, pra për grupet në nevojë, është ndima në kesh, si asistencë sociale, apo si asistencë për përfitimin nga paftësia. Ndërko që shumë nga këto grupe ka nevojë për për të plotësuar dhe me shërbimet të tjera, shërbimet komunitare, dhe vjetre që 20 për këture bashkive nuk e ofrojnë të shërbimet. Dëritoria programe pranë organizatës partnerët Shqipëri, Klotilda Kosta, tha se po evidentojnë praktikat më të mira në shërbimet sociale në shkallë vëndi për t'i promovuar ato dhe për të nëzitur të gjithë aktore e shëqëris për një mbështetje më të malë nda i shtaresave në nevoj. Partnerë Shqipëri për ndryshim dhe zhvillim, një organizat e cila po punon me UN ndipim për këtë program, ka shpalur një thirje për uh, shpreje interesi nga të gjithë ofruesit publik dhe jo publik të shërbimeve të kujdesit shoqëror, në mënyrë që ata të kenë mundësi të aplikojnë dhe më pas të përzgjiden si pies e një grupi praktikave të mira në ofrimin e shërbimeve të kujdesit shoqëror, të cilat më pas do të promovohen gjersisht uh, për të parë mundësin se si këto modelet të mira mund të uh, zjeron përmbahen dhe të uh, përkthehen në modela që të shtrihen edhe në uh, bashki apo territore të tjera. Specialistja programit për përfshirjen sociale në zyrën e pnutit në, në Shqipëri, Entela Tlako, Sot se bashkia e shkodrës siel një përvoj të mirë në drejtim të ngritjes e strukturave që mbështesin shtresat në nevoj të populatës. Ajo thase në fokus të mbështetjes e pnudit në Shqipri dhe organizatave e jo qeveritare që mbështetën për isaj janë një numër shtresasht të popullësis në nevoj. Si fokus kërësor në këto loj shërbime dhe si grupet e identifikuar të cilat e janë më të lëna më njanë, janë grupet përfajcues të minoritetit e dhe egyptianë, personat me aftësi të kufizuar, gratë dhe vajzat viktimat të dhunës në familje apo dhunës me bazë gjinore, gratë apo vajzat viktimat të trafikimit, ose popullësia e moshuar e lën më njanë dhe braktisur, dhe këto apo fëmijët jetim, të cilët janë pa përkrajën dhe pa mbështetje. Përfajsus i apnudit, thasë ndryshimet e fundit të ligjit për shërbimet sociale në Shqipëri, angazhojnë bashkit, por edhe shëqërin civile, për të ofrua shërbime komunitare të decentralizuara në nivel lokal për grupet në nevoj. Për këtë shtoja jo, nevojitet ngritja sa më par e strukturave për shërbimet sociale edhe në njëzet bashkit të cilat nuk ofrojnë ende shërbime sociale për grupet në nevoj. Për zërin e Amerikës nga shkodra pëllumësullot.